Matias! Uou! Ты чего идешь? Бей мой уйдешь! Thank you.
mal pas sa nimeni de acolo. Pară. Pot să ia acolo? Arată. Ești bucur, ești bucur de... Ești shumë. Po dhe në pranve... Gjimur jo është i... Po dhe në qashtë. Apo të qashtë. Dhe i ka kandën, që ka stik kandën.